Deri me tani organizimi është shkëlqyshëm, edhe nuk kam dyshu, sepse Kimetja gjithmonë e bën gjërat bukur. Kam pëlqen, ka gjithë këto zonja që kanë ardhë me nderua, dhe unë po ndihem jashtëzakonisht mirë, sepse e kam bashkëpunëtore që thua ja dy dekada. Dhe është një grua e jashtëzakonshme, një shpirt artisti, po edhe një shpirt njeri. Cila veshje tradicionale juve ju pëlqen më tepër? Pëlqejnë të gjitha veshjet që i kombinon Kimetja. Zakonisht ma shumë është e prirur për të kombinu traditën me modernën dhe i shkrin shumë bukur me një elegancë të papamet. Dhe mua më pëlqejnë kjo shumë. Bashpunoj me te, bëj zgjidhje gjithmonë dhe ndihem shumë e lumtur. Po ju Gresa, cila veshje tradicionale ju pëlqejnë më tepër? Më përgjithësi Titja Kimet shquhet për kombinimin e veshjes tradicionale me modernën. Po ajo që ka unë e kisha cek është kur unë jam martu e kemi përdor bashkë gjubletën e punume nga zonja Kimete, edhe prej atër e kom pa që ka hynë mod më ndi këtu, kështu që gjubletën e kisha theksu sepse është edhe e vetëm jam duke të është tradicionale veç e jona, edhe në UNESCO është e mbrojtur. Po dhe këtë fustani është kombinim i gjubletës, pra ka shumë, po edhe pikrish për këte e vesha, sepse ndisha mirë. Edhe është një kombinim kuqezi, sepse jemi në muajnë në shejtë të kombi tonë, edhe e vesha pikrisht për të. Ndryshe shumë bukur po do kënë të falimderit. Falimderit. E pasura dhe modelet e veçanta rikujtuan historinë dhe trashëgimin ton, veshje këto që nga dikush u provuan për herë të parë. Cila është pjesa preferuar e veshjeve tradicionale të tek? Më pëlqen shumë jelekt. Jam kështu me rhinestones, edhe më pëlqen shumë. Po tregona pak se çfarë emocione apo çfarë ndjeni ju kur e vesh në veshje tradicionale të vendit tonë? Më vjen shumë mirë se vet jam e jashtit, edhe nuk më vjen shpesh me veshje kombëtare. Edhe ndihem shumë krenar se kemi do veshje të bukura. Përveç se veshjeve të bukura, Tierra Fashion edhe një herë përcolli një mesazh të rëndësishëm, e që është ruajtja e trashëgimisë dhe identitetit shqiptar.